Majoranca aktuale e qeverisës e udhëhequr prej Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, me filozofi të majtë në dukje, por shumë liberale dhe korruptive në veprim, e kanë shëndruar politikën liberale pjesë të funksionit të tyre të qeverisjes. Kjo politikë liberale dallohet në mënyrën e drejtimit ekonomik të vendit. Pavarësisht se propagandojnë çdo ditë se ata janë të orientuar drejt politikave sociale dhe ndërhyrjes së shtetit për të vendosur rregull aty ku privati shkakton kaos apo falimenton, në ditët e sotme kjo majorancë ka vendosur t'ia lërë në dorë kompanive private asetet më të mëdha publike në rastin më të mirë dhe në rastin më të keq personave të korruptuar që fitojnë tenderat e paracaktuar të lidhur ngushtë me qeveritarët. Kjo po ndodh me disa nga shërbimet dhe sektorët më të rëndësishëm të ekonomisë shqiptare, nisur që nga tatimet e doganat, nga rrugët e deri te shëndetësia, të cilat qeveria ka vendosur t'i japë me koncesion dhe me procedura të dyshimta. Duke filluar nga koncesioni i TVSH-s, të kartat të targët me chip dhe gjitha ato që janë koncesione në proces aktualisht, apo të hidrocentrali Katundi i ri mbi lumin Drin, të gjitha këto domethënë janë shumë të dyshimta nga pikpamja e procedurave të ndjekura dhe nga pikpamja e përfitueshmërisë së publikut. Disa nga koncesionet të dhëna janë me kuadër ligjor shumë të paqartë, si për shembull koncesionet në shëndetësi, se nuk e kanë emrin tamam koncesione, sipas përkuvizimit të Bashkimit Evropian, koncesion është kur ke një aset publik që e vën në shërbim të privatit për një periudhë kohë. Ndërsa ato nuk janë tamam aset publik, janë shpenzime publike. Shumica partneritete publike private ndodhin në sektorin e infrastrukturës, siç janë energjia, transporti, ujë, kanalizimet, telekomi. Por në rastin e Shqipërisë këto po ndodhin edhe në sektor të butë, siç është shëndetësia. Dhe sigurisht që ky është një risk shumë i madh. Një nga politikat e ndërmarra së fundmi nga qeveria është edhe dhënia me koncesione tatimit mbi vlerën e shtuar. Edhe pse sipas ligjit ky është një detyrim i Ministrisë së Financave, qeveria ka vendosur që këtë funksion ta kryejë një kompani private. Në qëse kalem të TVSH-ja me koncesion, e është akoma më absurde, dhe më tënë, është qeveria dëshiron të mbledi më shumë taksa dhe ka nërmen që të përdojë një teknologi që kushton 90% të taksa të mbledi, se deri në 90%, që më është e pa logikshme. Taksat, operacionet për mbledin e taksa e duhet kushton 1 ose 2% të taksa të mbledi. Ka pasoja, sepse të gjitha këto janë kosto që do të mbarte nesër, në buxhete për 10 vitet e arshme, për 25-30 vitet e arshme, për sa do kohë që të jenë këto partneritete publike-private. Të gjitha koncesionet e dhëna deri më tani dhe procedura e kalimit të tyre tek privati, duket se rrezikojnë të rrisin borxhin publik në vitet e arshme. Kostoja të gjitha koncesioneve të realizuara dhe atyre që janë në proces është 660 milion euro. Kjo koncesionet është që po në daljen si mënyra alternative të krijimit borxhit publik dhe të krijimit të detyrimeve publike. Duhet më pas parasysh që koncesionet e dhëna në sektorin e shëndetësisë do kenë një kosto publike në 10 vite të ardhshme. Kjo kosto publike nuk është llogaritme te borxhi publik, megjithse është borxh publik. Qeveria nuk e ka nivelin e duhur transparentës, si ne të gjykojmë në mënyrë të pavarur nëse këto koncesione janë me të vërtetë me përfitueshmëri publike apo jo. 660 milion euro për 900 ditë të koncesionuara, përveç atyre që janë në proces, 220 euro për çdo qytetar shqiptar shtesë kosto që do dali nga xhepat e tyre në vitet e ardhshme për të kompensuar sigurisht këtë humbje që po kanë në buxhetin e shtetit. Dhënien e koncesioneve qeveria shpeshherë është munduar që t'i fshehë pas termit partneritet publik-privat. Këtë praktikë ajo e nisi që kur pajtoi kompaninë britanike Crown Agents për asistencë në dogana. Edhe pse nuk kishim të bëni me një koncesion të Mirfield, Crown Agents ndështoi në funksionin e saj duke i kushtuar buxhetit të shtetit 8.2 milion euro, ndërsa më pas koncesionet ushtrinë në fushën e shëndetësisë përmes tenderave korruptiv kryesisht mbi kontrollin mjekësor, hemodializën dhe përsetet e sterilizimit. Mënyra abuzive e tenderimit të tyre i kushtoi buxhetit të shtetit 338 milion euro. Në kushtet kur qeveria shqiptare ka rritur borxhin publik dhe kur ekonomia në shumicën e saj është informale, qeveria shikon shpëtimin dhe shlyerjen e borxheve duke ia dhënë privatit shumicën e shërbimeve dhe sektorëve të ekonomisë shqiptare. Por kjo nuk ka sjell asnjë rezultat në zhvillimin ekonomik të vendit, përveç se ka rritur më tej borxhin publik, ajsa qeverisë shqiptare ka mbetur të jepet vetë me koncesion.